kjo një problem me. Indor i veçantë që ka të bëj, që ka të bëj tash me një rast ky natyrisht është një rast, një rast i jashtëzakonshëm, ona imi që është ri patriarkale. Edhe ky lloj patriarkalizmi në fakt është te na ndoshta pak më shumë se sa në vendet evropiane, mm. por gjithkund ku ndodhin këto vrasje kanë të bëjnë me patriarkalizmin. Prandaj ne si shoqëri, kjo vrasje është veçantë. Në rastet e veçanta ndihemi shumë të goditur. Ama na duhet të trajtojmë këto probleme që na dhunën e kemi metodë të zgjidhjes problemeve. Edhe kjo fillon që nga familia, foshnorja, shkolla, koha e lirë, pra nga i gjithë rrethi. Edhe në qofse dëshirojmë që të mos kemi vrasje, në qofse që të kemi më pak vrasje, se nuk është që mund të mos kemi fare vrasje, nuk them që është e arritshme, kjo është e vështirë për të arritur. Megjithatë, unë të merrohem për shembull, unë ndih dhimbje edhe shumë edhe për Aliridonën kur qeveritarët të ndryshëm shkojnë, kërkojnë dënim maksimal, ndërsa janë ato struktura të cilat, ata janë ata të cilat kanë mundësi të krijojnë kushte për barazi, të krijojnë kushte që fenomeni i dhunës të luftohet vazhdimisht, duke fillu nga arsimi, nga qendrat sociale, nga barazia në familje, në shkollë, në institucione. Po, është vërtet kjo, por ne kemi një problem të referuar me institucioneve në këtë moment, segmenti i hetuesisë, sigurisë, edhe gjykatës, është që ka kryer punë të jashtëzakonshme edhe atë në mënyrë instante, zoti Topalli. Po, është po jo, shqyrë, nëse reduktojmë çështjen e dhunës, orientimin ja japim tamam. Po, shqyrë, kjo është reagimi, kjo nuk është preventiva. Sepse reagimi ka qenë i shpejtë e i drejtë në rregull, ama dhuna nuk luftohet duke i arrestuar shpejt vrasësit. Dhuna luftohet që nga ata na ke jetu në perëndim. Po ku jetu në perëndim? Po rast më vrona e gruave së Kosovës. Po jo, shiqon, nuk ka pas rast se jo. Nuk ka që zvritën gratë në perëndim. Për shembull, ta themi që ky fenomen i mendjes smurt, mendjes kriminale, nuk një asgjë. Është një dimension, s'është, nuk është dimensioni kryesor, nuk është dimensioni kryesor. Është vetëm një dimension, vetëm një dimension. Që po e nuk e dim, nuk e dim. S'kemi, jo, nuk kemi nga organet, s'kemi as për mendjen e tij, duhet bën hetime. Është mendja e prishur, është një politikan që butu institucionet. Në fakt institucionet sot kur i shohun për çdo rast, jo vetëm për këtë, po kur do që ka mendojnë se tërheq po ena politik ose publik, ose pëlqen publik, ata dalin nuk ngurrojnë për të shkel parimet fundamentale të procedurës penale dhe që është një parim kushtetues si një jetë si prezumimi pa fajsisë. Gjykatat në përbot, përfshi ajo e Afrikës, më thonë, deri në Afrikë, konstatojnë që kur dhe që bëhet thirrje publike, pa jashtu parashtesën, si, ose epitetin, si dyshuar, edhe kur dhe që gjykohet dikush publikisht, para se të vendosë drejtësia, kemi cenim të këti parim. Pra po pajtomi që politikanët tonë, të cilë shkojnë në një varrim, sepse ata du të më shkuë edhe një aksident trafiku që i lojnë rrugë tona, vend ku marrin jetë njësaj ma shumë se sa në vrasje. Edhe aty du të më shku, edhe më tregu që kemi dështu për me siguru një siguri në rrugë. Pra se taksat ne pagujmë shpenzimet e rrugës e kështu me radhë. Ata do duhet më shkullën ato varrime që vdesin djemë të Hastretit. Po. Si që ka qenë vajza e Hastretit këtu që është dhrojë me plumë. Nuk po duhet me bo analogji që ajë që vdesin në trafik është njësoj si kë. Por që ka po duhet thëmë që politikanë duhet me ftu për proces gjyqësor ose për drejtësi pa ndërhyrje. Pa duhet pa prezumohë në një një i akuzuar, gëzën të drejta njësaj, se cila viktimë ose i dëmtuar. Dakar, kështu thëtë kushtetuta jonë. Lidhja të drejtë për drejtë e kam mësuesen e dikurshme të Liridona Ademajt, për ndryshe ish deputete e kuvendit të Kosovë, zonja Teuta Haxhiu, e cila sot ka marrë pjesë në ceremoninë mërtore, dhe madje ka zhvilluar edhe një fjalim në atë që farë Bleona më herët,